Po, unë jam plagos me 2 qershor, vitit 1999. Mami që më plagosu se më vro shokt. Se apo të hyshin ata, aso e rrugë dhe dalë mbrapa shpine. Për me shku të Gradina, kishin një gjatë njëse me modhe që më vro shok ma shumë. Dhe kam dëgju me vesh të mi të këbërtit, edhe nështë asos more pëse përdojnë para televizionit, bashkë suko qetë. Objerime e ka shku suko qetë. Ka dalë, mbëroj. Trupin e me të ka qitë para me që sot i kam bërë që ati ideali. Une vetëm 7 sopa fishek i kam gjuhu, se mujtë duke një periud thëmë, mujtë bona dhe mjesha apo jo, apo dikush tjetër, se s'ku mujtë ma shumë. Kur më ka hek pjesën e mishit, se plumin s'ka mund me hek, jo do është me hek pjesën e mishit, pas të kuptan zirë synë është. Edhe ato më ka ratë fikë, më nuk e di që kanë bo. Po, unë jam plagos me 2 qershor, vitit 1999, në mbi grykët të Laposhnikit, thirët Gradina, besoj e dini, aty jam plagos, në afërsia ka qenë 5-6 metra, mos tjesë, thëmë asafra po, se motë se kom që me hapa për afërsis, që më ndonë shokët, në ora 4, kanë tentu forca sërbe që tynë. Dhe falë Zotit, unë më plagos atë ditë, të falëndëru Zotit, mami që më plagosu se më vro shokët. Se apo të hyshin ata, aso e rrugë dhe dalë mbrapa shpine. Për me shku të Gradina, kishin një gjatë njëse me modhe që më vro shokë ma shumë. Po im takune me ta, kam pasë një shok me veti Edmin, Kastratin, dhe ne kemi bo një rezistent, aso kemi mujtë. Edhe vetëm unë më plagua ditë, asë një do me materiale apo në njerës nuk kemi pasë. Ka qenë një luftë pa barabash që po thëmë gjithmonë që me përseriti, edhe kemi njëftue bukur shumë. Të falëndëru, Safet Kastratin, Fatonin, që mbjemi tash për momentin, s'po më kujtosh një djallë shumë i Zoti, që e falëndëroj për juve këtu, Safetin, Elmin, ka orë njësiti i tyne, që tash sekretarin të kom, njëra Madagash që ka orë njësiti i tyne, dhe është bërë një luftë shumë e fort, ku forca serbe kanë pas humbje. Ti një të binë në forca serbe kanë pas, që ata s'kam besu si ka me hasë në të rezistencë, aqë fort. Edhe jëmë këty mrapa forca serbe, ka të vrapë bëjtyme, ka të bjagosë më një është e vërtet, edhe kam dëgju me vesh të mi të këbërtit, edhe nështë asos more pëse përdojnë para televizionit, bashkë suko qetë. Objerime e ka shku suko qetë. Suko në qetë si u lirojnë, ashtu ju ka shku lirimi, pëse ka një nësën veç ata. Një siti që ishte të Gradina, ka sulmu, një siti i kullës që i thujnë veni, kanë sulmu edhe Fatori, që dhe është kërkarë Fatori mrapa meje. Me më dimu me më të rjek me se Safetim ka të rjek i pari, të nga orë Fatori. Fatori ka qenë me një mitraljes me 2 bosh për funi, kemi thonë me 100 sopa fishek, ka dalë mbëroj. Trupin e me të ka qitë para me që sot i kom bërë që ati ideali, edhe ndalë Fatori, edhe ti një të bindin i kom një të gërval, sërt, apo forca qetnike, bashkë sukona qetë si u lirujnë që kanë liruje. Të argumentojnë e shokët e mi që kanë qenë ato. A ditë më plagosë, unë morë 5 pluma në kom. Kam qenë më kom kërë më plagosë. Se unë i kom po të ardhë, po njeri ka njerë është para vdekja po para plagosë i sene, nuk bashkë mirë edhe unë të mendu si musion të undë. Po të me sinceriteti matë madhë. Unë vetëm 7 sopa fishek i kam gjuhu, se mujtë duke një periud thëmë, mujtë bona dhe mjesha apo jo, apo dikush tjetër, se s'ku mujtë ma shumë. Vetëm 7 sopa fishek i kam gjuhe. Gazmend i Bajincës është, Elshoni, i ka gjithë të neqët, është dhe një qezimin, 7 sopa fishek se s'ka mujtë ma shumë, se gjakdere ja modhe që ishë në kom, dhe më ka lëshu fuqia, edhe kam me të ratë, komën e kam mjedhë vetë, me rrypin që kam mjek, e kam mjedhë dhe kam shtru me dru, të në dëshmitarë Safeti edhe Fatoni që thash, edhe kam mjedhë komën vetë. Kanoni e sitim kanë dërjek, dhe ofër Berishës, si të kërë fshati i Berish, nalë, e ato ka orë generali Recep Selimi, në për pluma, në për ato granatime, më ka morë Recep Selimi me një makinë, gjip, të asoj kohë, dhe më ka të rikë Recep Selimi me gjip, deri në fshatin të Divlok, më ka që. Aqë granatime ka pasë. Se në dikonë në qizime të kim gjithë, ka me në qizime për ato, se ka shkysh më rrugës, kodës, ka qenë një rrugë, edhe na granatëshin. Tinit binë se ka lu edhe gjipi për vene, kjeri makina rrugje, ku na kanë granatu. Po Zoti malë pështum në adit, kjo ka qenë gjithmonë, aja, pyrës ka të denë e gjosh ka pas lyftim ato. 2 orë ka njëftu, shokët e mi, që i fanër gjithë bashkë lyftetarët e ushtishën në rëzot, që ma kam pështu jetë e mu, të vendëm Safet Kastratin edhe Faton,
se Fegerin që më ndihmu shumë në atë rast, edhe gjithë shok tjerë. Tani Rrezha ka ardhur në makinë gjenerale, më ka marrë, ka tërheq për vend ngjarjes. Ndërkoj në Divlak, spitalin improvizum. Se jo spital se hallki mendojnë se ka qenë spital, apo qytetarët mendojnë ka qenë spital model. Spital lutë, është një shtëpi katërdhomshë, plagosur mos vetë. Plagosur. Tana dhomat me ka 5-6 vetë, plagosur në 7 vetë një dhomë. Koha nxehtë, ish qeshori. Ato ku më operacionin e parë, mi thonë dikuj që ku më operacionin pa narkozë. Jo vetëm në bëgam shumë njerëz para meje pa narkozë. Pa narkozë ku më operacionin e parë, është doktor Fadil Beka që e fa ndërshëm, doktor Fadilin, Fitim Selimin, Hyra ka qenë një motër, shumë motër medicinali, mos jesë borë që Antigonia mos gabofsha, me amen, kanë qenë shumë kanë qenë. Faleminderit për tyne, edhe kanë bo operacionin pa narkozë. Edhe ju të ullin moderne, si sot, si kanë salat, po ka qenë e drunit e marume, në barë. Se ku ma qu generali Rrezha, edhe ka qenë në barë, e marume për drunve për molit. Edhe në ato, mi kanë uniformin që mi kanë brejteshat, mi kanë ndodhë pucën, edhe plaga ka qenë kitë pjesë. Që di dhe kjo veni, kur mbrapa kësoj më ka kapë, kënina, edhe Fadil Beka më ka operu me Fitim Selimin. Asë sensë më ka orë ma vështirë, se sa, kur ka jek plumin, se unë një mbos plumat kanë qenë dum-dum. Se tash pidina që mbos fotografive, si jënë cpirat e plumit kom shumë mrena. Edhe në Gjermani, për e pra më ndërgu se plumat ka qenë nuk e ka njek një pjesë. Kur ma ka jek pjesën e mishit, se plumin s'ka mund me jek, e do është me jek pjesën e mishit, pas të kuptan zirë synë është. Edhe ato më ka ratë fikë, më nuk e di që kanë bo, ato më mos ma zordi, unë më operu pa narkozë. Po jo të më bojnë operu shumë shok mi pa narkozë. Se s'ka pas, kur ka pas, kanë galu qa ishim likop s'ka pas, se pa të pru salën operacionit, likop s'ka qenë salën operacionit atë ko. Po të një ofenzive a shkatrej likop, që në shkatrej gjitha fshatrat. Unë më operu në Divlak, kam në Divlak 8 dit, nëse s'ka bëj, jo s'pasën e 8 dit, 6 dit, me datën 8 qeshor, kanë orë forcat e NATO-s, anglezët në Berish, kanë zbarku, një 2 helikoptera, dhe mu më kanë morë, që kena dhe më bashotës, pe i kamarani kemi morë me veti, një thmi, edhe një nusë ka qenë e re, po sa ka lindur aja, ka ra një raket prej Goljeshit, dhe ka vra 6 edhe 26 plagu në grykën e gashit, mos ka bofsha, ka ra, edhe 26 lindu. Aja ka qenë e bo në lam kretë, nuse. Edhe aja ka orë në bashkë me muna 3 kemi shku në Shqipëri. Në Shqipëri kemi mrinë me 8 qeshor, 8-9 qeshor, kemi mrinë në Shqipëri spitalin ushtarak. Ta një operacion parë këmu me narkozë në Shqipëri, dikon me 15-16 qeshor. E kam bo operacion e parë.